fushatën me krejtë bome, sepse pa dhimë shumë, pesë këtë e një shumë, ikim sa më shumë nga Shqipëria. S'kena mundësit e pare në gjepë, kena ngjerë me lekhekrin në përgjepa. Jena pa punë, jena të vjedur, jena pa infrastrukturë, një pa shkolla, një pa shëndësi. Ne imi të kurur, nga 6-7-8 vetën familje, kemi ngjerë 1-2. 2 një grin të Tiranë për punur punë nga më dryshme, pavesi qarësimit, sakrificës të ujë për t'i shkollu. Edhe ne sot duhet me folë bukur, jo më skepë që të bukur, iqë absolutisht skepë që të plasim bukur. Hajde t'i dhe në peshoret, në nëri mirën të dhjitë që është bukesh. Votoni individin, në gjithë anë jam krenarë që i përkas ati flamurit barë dhe blu, dhe nuk di për me shvizu kam. Nuk di me shvizu kam, nuk di me utal me kam, nuk di me vjetë kë kam. Ne duhet bashkojnë forcat, për me për shdo familje, për shdo shqiptoj, për me bo më të mirën. Uj vjen e bje, konjak në atel që ka poshtë. Helmet në beshkë, në kënë me metë pa beshkë. Fabriken, jem shenë në safeti, jem këllë të punu vetë. Në fabrikë, kalimoshi, jem shenë 300 veta. Këto për 8 vjetë, këtu këtë vetë që ka gabitë, se me bo një infrastrukturë, a një gjohë për komunitetin, një lëpat dhe nuk është luvit në favor të një komunitetin. Kam e adhan votën hapta të mgratin, të mytin. Këto në shkollë kam e votën. Policia më s'ka shamban. Që se bëjnë gafë, në sërë, që nuk të dhe në hepe policinë. Se fe gjithin pronë, dy, kanë darë dy policinës tonë. Dhe në pronë nja dy që në atërinë, të mos e dhe ne dhe nja tha erënë. Më qëtë të vinë mërë të, hekura se... Ska me brej hekura ta. Unë të ofendu kanë s'jam. Të të ofendu të isa fetë së kës'jam. Mëra pa, t'i ke arpe me të kërkove dhe orion. Êshtë Viktoria Vestë në mëmbës e ka shkatru këtë malin. Kush një mos ka marë? Votë që 7 vjetë, jësot. Lije se shkatru malin mëmbësit. Po ka helmu në kërë ishë në këtune. Në në gjithë gati, për shemë, të mash një mas nga kë firmë, ose të vishë të akoshë banorë, mëmës presim të akoshë banorë mëmës, dhe kemë të shumë në veni që a bolë në të vend, është minë një kilobit e zysë, a sëptu veni. I dhe s'pa kush përësie, në baktia shkonë mëllë, është minëja, ka në rëllo në gërë madhë, e s'ka më kush përësie këtë punë. E në fmija vë vaki shumë mirë dhe s'di kush jonë se ku është minëja. Sa bolë në mëjë si në kilobit e gërë madhë a botinë, i thonë një kilobit e zysë. Se për 8 vetë që kështë i kështë që jo është halohë, unë s'këm po gjotë mëjerë, një shëdajë, për komunitetin. Masa në ju bëjë thirje, ta përvojmë edhe një lërgjim bashkë apo flamurë hujëzën. Unë kam një menim të bëjë thirje e kredve, së ku jemi këtu, o besa besë, e në socializme mu një dërmë dërë, e me udhanë votën, me dhanë votën toje lullëzim bashës, e në si ku këzëmë mësë bashi, jena të mërzitë më që për natë farfeje sa që, ku këzëmë mësë bashi, jurej suksese. Punojmë dhe të shkojmë të socialistët e t'i thejmë në 8 vite, o zotëmi, jo 16, se 16 janë shumë, në 8 vite që s'ke bëhë zhjo, qa kërkonë mandat 3, për qa? Për qa si jo? Me në talë prapë, me nga bloku kufirin nga vizat, me nga lërgu shqiptarët akomet, 500-600.000 shqiptarë lërgu, dhe një dytë ma Sirisë në botë, Siria, ku se ka të gjuhë. Për ku jemi ne? Jemi në Azi, jemi në Bret Adriatikut, jemi në zemët e Europës. Kërka ambulancë, të dyja, ta pra ambulancë, për që të ambulancë ku s'ke shpitali? A ke shku të shpitali? Dhe të shku të prezident të shpitali? Me pas ambulancër e bugur, me punësuri shofer, militant partije, për qa duhet ambulancë? Kus ke doktor? Kis ke shërbim? Dhe këtë përvu, besoj se njës gjallë ime, gjithë këtë në nga vetë koka, dhe në vetë kamën është, këtë nevojë për më mjeku. Pa me reflektoni shumë, unë e di që kjo punë ka ndodhë, sepse dhe mos përda shqiptarët është Europa që e ka prejë, e ka bloku, se asë nuk e takon, asë nuk e përkra, dhe analizonë, të binit jenë bindur që ne jemi në motorum. Pse? Sepse për me hyrë e ropë, duhen kushte, duhen regula, duhen ligje. Kjo është sfida më e madhe partisë dhe më gëtë të ditën.
në to 4 vite. Krym bashkimin atë janë, pas ashtë shqip nëse si bo rrugët, doganat, kufit, hapen, se ka fonde. Bashkimin Europian jep fonde, si që për Kroacin, jep për Serbin, miliona euro për bujtësin, për infrastrukturën, për sjelëca, për shkollën. Se Europe, duke zgjeru, do t'i bëjt gjithësoj. Nëse, zotnia për 8 vite,